Aj, po, pse moti nuk të ka ra me këqyrë televizor. O, Bob, që je tu lypë naj sen, thujëm se e gjoj menjëherë. Hekuri rrihet sa është i nxehtë, kur të ftofet, e pat puna ti. Kur të vjen dita, krejt mllefet zhduken si avulli i hekrit ftoftë. Mirë bre nuse, a je ti nuse e shpis, a je bi në pame? Pse a duhet unë me nejt në kom çdo sekund tu punu për me kon nuse e mirë? Ti duhet me ditë ku është veni, nuk ban m'u ulë n'kry t'venit, çu puno naj sen. Nëse burrit tem nuk i pengon ku ulna unë edhe ça bëj unë, pse ka me të pengu ty? Oh, unë jam zot shpije, unë jam baba i burrit tan, unë vendosi për këtë shpi shka bëhet e shka nuk bëhet. A po ngon? Pse tash pi bjen që kjo shpi Nuk është edhe shpi e jonja, a? Goko, mos harro kush jam unë. Mos harro kush jam unë. Unë nuk po harroj, po po m'doket ti po harron. E ta rikujtoj unë pak, se unë jam nusja e djalit tënd. E nuk jam shërbëtore e juvja. E mjera ti për vete. Po, hajt se krejt i kem gajle tona, se kam nërmen më mirë edhe me ty. E lume, e lodhë. Valla edhe jam lodhë, a nuk jam lodhë. Po hajde ulu pak, hajde ulu pak. Hajde se të shkoj dita në kom, tonë ditën e lume, hajde ulu pak pusho. Po çka me bo be Ragip, pa pe sheh, janë bo shkrum, bari e lulat e. Me konë marre mirë Venera del, ka njëherë i vadit, se ty be gjo nuk e gjon. Jo, valla s'e gjon gjo, po s'don e ilu, më nuk don. Hajde, hajde ulu pak, ulu, ulu, le, bre, le, le që aty në rrajt me të vadit, bre. Le se e ka bo zoti, shkrum e ka bo. Ungju pak, ungju pusho, merr frymë. Hej more Ragip, kur gjë nuk ta bën puna, ça ta bojnë fjalët. Po dhe po. Po i djali tonë që e rreh krahët. Edhe baba i vet e rreh krahët, edhe vllau i vet. A po çka ka krysh? Pse, a ta ka kthy fjalën, a? Jo, bes ma ka kthy fjalën, hina në sallon. E çela derën, e shoh në krye venit, kam mi kam, po këqyr televizor. O, as kryt s'e ka kthy. As me më pa, as me më përshëndet, as kurgja hiç. Nuk ka me i shku gat asaj shtu. Ka marrë zemër tasht, edhe zemër ma s'shumti po jep djali jonë. Çka pat more ky? Ka çu kryt si knus. As na ka këqyrë me sy, bile. Ja. E po, me sytë e të. Me sy dojke me na hongër. Dojnë me na i marrë në qafë djalin. Edhe krejt planin e kam pas me na i kthy kundër djalin. Ja. Djali po na ik nga dora. Nuk është rinori që e kom rrit vetë. Krejt ka ndryshu. Nuk pe njoh më. Ah, ah. Ja, s'kom qare pa shku te hoxha me i shkru. Ragip, me sabah nesër me m'qu. Çka e ka thua i lume? Unë me shku nëpër hoxhallara? Ja, unë nuk shkoj nëpër ato vene. Me më pa hallki me thonë që Ragifi nëpër hoxhallarë me hajmali n'dorë. Hoxhë jam vetë për djalin tem. E di unë çka ka djalin jem. Po kupton? A e di çka thojnë jashtë prindët e mi? Për çdo frymë tonën, po bojnë gjyq ata. Kurrë këto llafe s'i nalen. Se sipas tyne, unë jam ajo nusja që e prishi shpinë. Po, po veç, as ti nuk je krejt pa faj. A pe sheh qysh po vun ona jem? E unë, Rinor? E unë që po vuj? As unë nuk jam ajo nusja që era me ëndrra në këtë shpi. S'jam mo, jam bo hije e vetës. Alo. Mire, ça po ban? Qe vëlla, do punë të shpisë tu i kry Ardian ti? Ani mirë, që tu pi kafe qëtu ku rrina gjithë. A po, ani mirë shumë. A po vjen e pim kaj kafe edhe bojmë llaf diçka, kam me të kallzu diçka. Po ty be, po, po, hajt se po vi. U bo mire, hajde qëtu ku rrina gjithë. U kry, për dy minuta aty jam. U bo mire, tung. Hajde tung. Tung. Mos e djeg veten për diçka që s'mundesh me ndryshu me inat. E di burrë, po kur e sheh Që lodhja jote po është pengesë, të merr malli me i lshu n'erë fjalët e mendimet. A din kush është hasmi jonë? Që kjo që s'po flasim mes veti, secili po flen me telashet e veta. Që kë? O Rinor! Afrohu pak? I kam dy llafe me ty. Fol po, veç ma shpejt se është për O djali jem, nuk du me të pa rrugës gjatë. As nuk du me të pa në fund të rrugës pa kthim. O valla jo bab. Edhe unë tash e kom lodh veten kaq afe. Nuk po di more mo ku mi lon këtë shpirt. Le ku ta don zemra o djali jem. Veç mos e kthe kundër atyre që të kanë rrit. Se ajo çka kthehet mbrapsht, len plagë. Plagë që s'shërohen kurrë. E more djali jem. Zoti t'dhashtë men të mira sot. Çka janë këto letra, Ardian? Hm, letra po duken, a? Shituren që e patëm, e shita. E shite? Po pse bre? Boll mirë kishëm punë. Hm, po, punë kishëm boll, valla. Po, ma shumë kishëm borxhe se sa fitim. Po atë bo marketi jonë, si me kon marketi i borxheve, jo i shitblerjes. A e din bre që hale minus jam kush borxhin kthy s'ma ka. A din ti që gjysa e mahallës blejshin çka ju teke. E borxhin e lake veç kur u kujteke. Po apet se apet marketin e bënë me 100 hjeka. Ike le punën në Gjermani, po apet s'kemi harxhu shumë. Harro kitë sen. E di mire, po tani po du me nis diçka që nuk na erdh borxhi. I kom ble krejt maqinat e qepjes. Edhe s'kem telashe me borxhli. Kush ka pare, vjen i rregullon teshat. Kush nuk ka, nuk i rregullon. Po kjo ka andrra jote e vjetër. Po a kemi me pas punë, hiç nuk e di. Andërra, jo veç andërr mire. Po kam me ndërtu diçka e me punu veç për vete, për fëmijët e mi. Edhe për qëta pak jetë që na ka metë. Unë e di që ti gjithmonë e ke dash këtë zanat, po po tutna bre. Po tutna se pja nisëm prej zeros e mos po mesëm pas një pare. Mire, çdo nisje prej zeros është e ndershme, se sa me vazhdu me rrena e me punë jo hallall. A je me mua, jo? Unë me ty jam, po s'di qysh me të nimu. Oj mire, boll më nimon ti që m'jep motiv, e kurrë nuk ma nal hapin. Mjafton për mu me konë na dy krah për krah, një gotë ujë e plot dashni. Po a kemi gra na që din me punu me rrobaqepësi? Kush punon? I mësojmë me kohë. E rritum stafin kadal kadal. I morëm do gra sikur Venera që e mbajnë familjen vetë, që s'kan pas kurrë një mundësi. Nashta edhe e ka dorën e hajrit bre. Edhe me pas motivim për me çu ditën përpara. E di që s'e ka pas lehtë. Edhe Venera hiç nuk don me fol për çka ka kalu. Tash është koha që me ndërtu jetën pa kthy kryt. Du që ky vend i punës për ta me kanë vend i qetësisë. Jo vetëm i rrugës. Du që kjo punë t'jetë edhe respekt për ta. Po me burrat e tyne qysh me ja bo? Kanë me fol keq që po i merr gratë me punu. O le të flasin sa dojnë e mire. Përderisa gratë e tyne fitojnë, fjalët e burrave besin n'ajër. Unë du me punësu gra punëtore, që s'presin lëmosh. Unë po du veç ti mos me u lodhë, Ardian, se je lodhë shumë këto vjet. O, lodhna po s'nalna. Po du që këtë biznes edhe kur unë nuk jam, fëmija tonë me vazhdu. Po du që ky mos me konë veç biznes, po me konë rahati e familjes tonë. Që besa edhe këtë mahallës bre. A premton diçka? Fol mire. Që s'ki me punu 14 orë në ditë. Që s'ki me harru me pi kafen e mëngjesit me mu. Edhe që s'ki me ma kthy shpinën kur unë du me fol. Mire, premtoj, nëse ti premton mu diçka, që kurrë s'ki me ma lëshu dorën edhe nëse dështoj këtë biznes. O, Ardian, unë kurrë s'ta kom lëshu dorën. Edhe atëherë kur s'ke pas kurgjë. Edhe shpresën ma të vogël kur s'e ke pas. Mire, nesër kena me shku me nënshkru marrëveshjen për qiranë e objektit. Po do pak ma shumë ngjyra, ma shumë jetë, ma shumë dashni për neve. Ma shumë dritë të ketë nesër. Edhe shumë durim. Kemi njëri tjetrin, kemi gjithçka. Hajde pra, po çohemi p'ja nisëm prej të parës. Po ja nisëm se me ty çdo punë më lehtësohet. Valla bre, film i mirë, s'ky Venera. Hiç s'po muj pa e kqyr. Po s'kqyr unë asi filma çfarë kqyr ti, i kam filmat e mi që i kqyri. Më kishe çudit me thoj mirë, ta kqyr naj sen veç, nejse, nejse. Pse po më kapësh për filma, po kqyr ti ça dush, unë kqyri ça du. Telefonin e ki. Një me, me të vet diçka? Mm. A është e vërtetë që baba jot me atë vllon tan janë mundu me ta mush menen me do pi meje? A su bo boll ma me qëto probleme pa lidhja, që të më ka. Veç unë e tjetër sen të veta ne. Po jo bre, ti e din që unë e du shumë. Edhe nuk muj me ta kthy shpinën. Po a pe sheh bre qysh me ba, qështu mo nuk shkon. Pe sheh se që metëm vetë, sa qetësi, kryt m'u ka qetësu. Unë pe di bre që ketë hollet e nona jam. Po nonën e kam, ty ben s'di ku e qej. Kurrë s'kom thonë me hup nonën. Po mos e le kurrë me më poshtru. As nër sy saj, as para babës tënd, as nër sy dikuj tjetër, se e ke pa shumë mirë ça tu më ba. Po kanë me ndreq bre senet kismet, veç ba sabër. A e din bre që kurrë as në deti s'më ke çu, as najherë naj pushim. Krejt bota dalin, knaqen, bashkë me familje, çiftet, Na, verë, dimën, verë, dimën, verë, dimën, veç në shpi. Kurrë pa dalë për dere. Po nuk po jam punë të mirë, oj Venera. A e din që veç të më kishe lanë me hi me punu, kurrë nuk kishim hek keq për kurgjo. Kishim pas jetesë, kishim pas pushime, tëna të mirat e kishim pas. Po jo, s'ban Venera me punu. Pse? Se nana jote do të më pa mu tu hek keq. Si shërbëtore, me hek për një copë bukë. Që që? Pse ke me i tash pa bukë, a? Rinor, mos më provoko. Mos ma çel gojën. A po don diçka Zoi? Kjo është shpia jem, unë veç po kqyri. Edhe nuk kam nevojë unë me të lajmëru ty, ku shkoj prej një dhome në dhome tjetër. As ti nuk ki nevojë me më nejt te dera e me më ngu mu për brirë e çelësit. Nëse ki me më thonë diçka, hajde thoma. Unë veç u sigurova, çajin që e ke pregadit, që s'është helm për djalin tem. Oh, nëse ki kësi dyshime, atëherë na jem tu jetu në ferr se jo në shpi. Nuk e kom dash djalin, nuk kom dash djalit tënd me ia marrë shpirtin, po me ia jep qetësinë e lumturinë. Unë veç u sigurova që mos shemet kjo shpi. O, ruje veten, oj, Zoj. Se kjo shpi nuk shkatërrohet pi meje, po pi menimeve tua që helmojnë çdo mëngjes. Unë kurrë s'kam pas nevojë për luftë në këtë shpi. Po ti, ti po ma bjen punën. Unë jam gruja e djalit tënd. E ti nuk më ke zgjedh, më ka zgjedh ai. E nëse don që Rinori me të nejt afër e me dasht, duhesh me ia dash nusen. Ma saktë duhesh me m'dash mu si çikën tënde, e jo si armik. Ti nuk ki me konë edhe shumë gat me djalin tem. Ti ja ke mshel derën e nuk ja ke çel. Kjo derë Rrin çel, për sa kohë që ka respekt kjo shpi. Derën nuk ja msheli unë djalit tënd. Derën e kësaj shpije e ke mshel ti. Ditën që the, unë e vendosin këtë shpi, e ki hup krejt. Ma nuk don kërkush, nuk ka respekt kërkush për ty, edhe krejt e din që je tu bo. E pse që kjo zhurmë? Ça u ka bo? Kurgjë, veç po bojmë llaf çka është e jemja. E jotja është kujtimi i fëminisë tij. E ti është jeta me mu tash. E nëse do me konë pjesë e jetës tonë, atëherë ti veç duhesh m'u pajtu me faktin që unë jam nusja e djalit tënd. Non, boll bre mo me qit luftë. Kjo shpi është e tanve. Nuk jam ka du mo me pos llafe e sherre pa lidhje. Unë mo jam lodh. Nuk po du me t'dhon çdo ditë unë mo ty llogari as unë e as gruaja jem. Rahatia bëhet me drejtësi. E drejtësia po thu që unë jam e tepër në këtë shpi. A që sa vjet e kom majtë unë në këtë shpi? Je nona jem, po s'ki nevojë me kon gjykatëse. Kam nevojë për ty si nonë, Ama jo për kontrollën tane bre? Ani de mirë. Unë po shkoj në dhomën tem, veç për çdo hap që bëhet, unë i di krejt. Nuk o kjo lufta që e kom dashë, Rinor. As nuk kom dashtë unë me pas ndërmjet mes meje dhe burrit tem. Aq ma pak nona jote. Po unë jam mes, oj Venera. Jam djali i saj, dhe jam burri jot. Po ju dy aty në të shkel mu. Atëherë pra, shka edhe gjaje veten. E kur të gjesh veten, që atëherë hajde thom gruja jeme. Se unë kam nevojë për dikën që më qëndron krah. E jo dikën që mshefet mas nënës vet. Po hoxhë, djali jem po don me m'hup. Veç për grun e vet flet. Me neve as nuk flet. As nuk kesh. As nuk han. As nuk pin. S'don me na pa me sy hiç. Mu po ma merr mendja që veç sehir e ka. S'munet me pas diçka tjetër. M'ja pas knu do ujë, ja kisha qitë në çaja, ja kisha përzi në ushqima. Veç me çliru djalin. Se vallaj kjo reja jem, don me na i hongër shpirtin. A kurrë s'o me t'u mush menja ty, a? E me huaj që po do me m'nda pi burrit, a? Qysh moj s'po t'vjen marre? Qysh s'po t'vjen marre? Po qysh moj ty nuk t'vjen marre? Ma more në qafë djalin. Sa t'jesh ti në këtë shpi, veç sherr e llafe. Kurrë s'kena me konë rahat këtu. Unë edhe Rinuri, jemi rritë bashkë. E dojmë njëni tjetrin pa kushte. Qysh e kemi dash prej ditës parë. E nëse ti nuk më don, nuk do me thonë që nuk jam unë nuse e mirë për qët shpi. Se ti nuk më don. Ti për këtë shpi je veç mjegull, terr. Ma ke nda djalin prej shpirtit tem. Na i ke mshel derën, na la djalin pa fmi. Mos e kthe këto në luftë mes vjehrrës edhe resë. Se armike jotja nuk jam. E nëse don me vazhdu, me më përul mu qështu, e me fol fjalë tua t'ulta, Dije që nrysh kemi me pas. As unë nuk e uli kryt mo. Ec moj, ec hin mrena. Se ti nuk je gru për Rinorin. Unë po du me pa djalin tem qysh u konë si përpara. Kurrë s'ki me pa qysh u konë si përpara. Kurrë, se nuk je tu e lanë. Se ai gjithmonë ka jetu tu tut, nën urdhra tua, asnjëherë nuk u konë i lirë. E tash, tash është burrë. Burrë që vendos vetë. E nëse ai ka vendos që unë me kon gruja që ka me kalu jetën me të, atëherë kjo është e vërteta. E vërteta dhemb. Pak. Unë nuk kom pas jetë lehtë. E kom rrit djalin me hjeka. Jam tut. Jam tut që po gabon dikën. E ti, erdhe ma more djalin. Ma ndave prej shpirtit tem. Nuk ta kom marrë unë djalin. Ai vetë o ardhë, me plot shpirt o ardhë. Edhe kërkush nuk o tu ta marrë djalin, po le djalin me kanë vetvetja. Po kush jam unë moj pa djalin? Kush jam unë që nuk vjen kurrë me m'vet, nana e mirë? Edhe unë jam gru, e jam bi. Edhe nonë kam. E besa kur u martu vllau jem, e u bo ma s'parti nona jeme me re, hiç letë s'e ka pas. O si armike e kanë çu me njona tjetrën. Amo, e kanë kthy në mike. Pse? Se e ka kuptu gabimin e vet, e ka pa që o gabim, edhe u nal, e ka pranu. Vallaj tash njona tjetrën n'gjumë çohen e kqyren, edhe sa mirë e kalojnë. E ti? Ti edhe je gabim edhe s'e pranon. Apet se apet. Qyre, une s'du me konë armike me ty. Ama nëse ti nuk ma jep një shansë për përmisim, atëherë zgjidhje tjetër s'kemi. Vazhdoj me luftë. Ec, ec. Ti e ma kallzo luftën mu këto. Po shkoj unë mrena. Se ma ka marrë mendja që ajo është tu ja mush vesh djalit tonë. Lume. A ban ti mos më përzi hiç. Rri e këqyr seri. Kur të na i merr lumi i zi djalin, atëherë këqyr seri. Se qitasht, qit sekond, s'du me m'hup asnjë fjalë se çka i thot ajo. Unë, po dalë po këqyri, mos me bajnë ai pazar. Mos më ngarko mu me këto llafe. Nga këto. Venerën duhet me qitë prej shpije, pa na met neve faj. Fajtor duhet me met ata e jo na. Unë e kam mendjen e kthjellët. Nuk duhet me na met faj neve. As me na i marrë n'qafë djalin. Prej lume. A njeve, Tafën çka tha? A nuk të hyni në kry asnjë fjalë e tija? Fjalë? Fjala as nuk shihet, as nuk preket, as nuk çon peshë. Edhe në këtë shpi, veç çka të thom unë ka m'u bo edhe pikë. Çka du unë, bohet në këtë shpi. Unë e kam mendjen e kthjellët. Krejt e din që jam njeri i drejtë. Edhe kurrë nuk flas mas shpine. Fjalën n'sy ja thom mbretit e le më Tafës. E çka nëse nuk është e keqe? Çka nëse na... Boll, boll, se nuk është për me t'u dhimt kjo. Unë Rinorin e kom rrit me qëto dy dur, me zemrën tem. E tasht, ja ka lëshu shpirtin n'dorë të nusës, që ajo nuk ka ndjenja as për këtë shpi, as për neve. E ku pe din ti që nuk ka ndjenja ajo? Se mu po m'doket, veç për inatit tan, ajo po sillet kështu. O, ajo është e ftoftë si akull. Krejt shpirtin helm e ka, edhe Rinori po e pin helmin e sajna, për çdo ditë. Rinori nuk din me i përballu sfidat e jetës. Ai është ende i ri, hala nuk mundet me qenë burrë e me i zgjidh çashtjet e veta. A ki pa, tonë ditët sillet me barabar. Pasha zotin shpirtin ma këputi, pa prek gjo me dorë, kun nuk janë gjetë. Mos u bë tash kishe unë po di shumë. Se kur u dasht me fol, ti nuk folshe, e mshelshe gojën. E tasht, po kallzon çka duhet e çka s'duhet, për djalin tonë që u bo burrë tasht. Nuk du me lanë Rinorin në rrugë. S'du me qitë Rinorin në rrugë. Edhe ty nuk du me të pa prej mërzisë m'u plak. A more vesh? Pe han vetin, po nervozohesh. A s'po mundesh me kontrollu veten hiç? Pasha zotin shpirtin ma këpute. Jo, be lumë s'ban ashtu. Nuk ban. Po, a e ke pa djalin që ka ndru krejt? Nuk don me na pa me sy. Nuk na llogarit mo si prind. Veç ajo i flet, veç asaj i beson. Gru e ka, ban me to zgjidhje qysh dojnë ata vetë. S'kem na çka m'u përzi aty. Po që është kryengrit, e ka qef me met pa fmi, hajrin e paft. Si e pash bo e gjithë. Zgjidhje, ha? Zgjidhje. Zgjidhje është m'u nda nga e keqja, e jo me përqafu. E keqja është Venera, se shpirtin e ka helm aja, helm. E, moj lume, moj lume. E pse t'u ka mush menja që ajo është e keqe? Pse po menon që është ajo e keqe? Ha? Ma kthen fjalën. Kurrë nuk um llogarit si nonë burrit vet. Me sy nuk um don mu. I duket vetja e bukur e mençme, thu ti e ka kap me dy durë këtë shpi. Edhe nuk du me met djali jem pa fmi, edhe pikë. Kadal lume. Fala, A ke provu najherë me renë tonë me folë kështu, me të butë, me të mirë, si vjehrra me re, me ndrru pak qasjen? Vjehrra nuk shkon te nusja, po nusja vjen te vjehrra. Hon e don u kon ky zakon edhe qështu ka me met. Oj Luma, bota e sotshme nuk është ajo e djeshmja. Kanë ndrru senet, kanë ndryshu çdo gjo. Sot t'ritë e sotit ndryshe mendojnë, ndryshe flasin, ndryshe i kanë hallet. Nuk janë si kemi si jemi kona dikur. E pra, kur rriten pa tutë, s'kan as turp. E pa tutë s'kan as respekt. E unë, s'kam jetu e punu në këtë shpi për me u fshi si leckë. Lume po të ves. Kush është qatje mrena në shpinë tonë? A mos janë hasëm? Venera edhe Rinori. A i kemë hasëm na ata? A në me që kemë ata? As unë nuk du me pa që djali jonë po ndahet prej nesh, po ndahet prej teje edhe prej meje. Atje mrena është Rinori edhe Venera. Edhe ai nuk e ka lehtë. Edhe Rinori nuk e ka lehtë me met pa fmi. As unë nuk du me pa djalin tem pa fmi. Po çka me ba tash? A m'u trenu a? Ragip, a nuk po t'dhimna unë hiç a? Kanjëherë po, se dashnia kur shtrëngohet shumë, të myt, e po tutna mos ja ke zonë frymën Rinorit. Unë veç kam dasht mos me hup djalin tonë, as rininë e djalit tonë, se me hjeka e kam rrit. Rinori është djali jonë i vetëm, s'du me da, as du me lëshu, sa të kemi ymër me neve ka me jetu. Nashta Nashta duhet me lëshu pak pe, që mos me hup krejt, mos me met pa to. Ragip, nuk jam rritun me përbi marren që nuk i takon ftyrës tem, që nuk i takon as derës babës tem që më ka rritë. Po qysh e qet prej shpijës dikon që djali yt e don që çmendet pas saj? Qysh po ta merr menja ty? Ai e don shumë, e don fort. E ti po don me qit prej shpijës. O, s'del ai kurrë. Unë jam nanë, po edhe ti mos e harro venin tënd. Qe, apo e sheh, që nuk është mirë puna. Apo shkon, apo shkoj unë të këqyri çka u bo. Jo, s'po shkojmë as ti, as unë. Nga, nashta i ndreqin punët, me bo me shku në ti veç prishmi. Ne t'i ndreqin vetë ata punët e veta. E nëse nuk ndreqet? Nëse nuk ndreqet, që ku jemi, mu ma merr menja se kanë me ndreq punët. Shpirt, a ke folë me Venerën për naj problem që munet me pasë ti te burri i vet? Po jo bre shpirt, kur e ke bo për hajr Venerën atë ven, a të kujtohet që më ke pas thonë? Po. Kape për krahë e m'çove n'dhomë. E që besa m'i mblidhe edhe bet. Po. E më the që i thu çikës veç një fjalë, çka me ba e çka mos me ba, në shpi te burri, pleqni t'lëshoj. Qashtu është? E qitash po m'vet mua ke pula. Çka i ka ndodhë Venerës? Se që dy javë nuk kom folë me çikë. E krejt për fajin tënd. Unë e shkreta dy fjalë s'kom mujt m'i folë me çikë teme. A i ka ndodhë diçka Venerës, a ka kris naj sen a? A jo bre zemër, jo bre mos u bë të madhe se s'ka vënë kurrgjë po. Po m'doket i ka shti pak fjalë me Lumën. Po kush s'ka Telash me çiftin e Lumës. Hajde kallzo drejt, hajde kallzom çka u bo. Shkova me marrë çikën. Me pru në shpi. Me da pi burrit. Kurreja t'roftë. Kujt? Që po m'shtin me të nem pleqni. A je tranu ti? Po qysh me da çikën prej, prej djalit? Ti dosh me da prej Lumës? Prej një qësasi vjehrre si ajo xhahil që është. Djali është i mirë. Hajde. Hajde djali. Hajde. Hajde. Ku kilon? Që janë bon, bon. Bon? Ju niva që bot llaf për Venerën. Po po pres edhe naj ditë e di unë ça bëj. Po me kënë ke? Me Luanin. Të kallxoj edhe unë ty. Krejt më i nëmë dy oja e marrin vesh apo bëhet me qitë teme. E nona jote e merr vesh e fundit. E, e di nona boll mirë. Kur të martohesh te qaj burrë s'të don nona e tij. Krejt e di nona qysh kam fol mas shpinës tem. Krejt e di qysh më kanë thonë katunak. Pse veç kom fol pak ma ndrysh se gratë e tjera. E nona e din çka është zullumi i grus e sidomos ai i vjehrrës. Po e pse çka ke thonë këto llafe me vakt Venera asaj nate? Hm. Vete babën tënd. Veç pse ja thash një llaf ruju pej vjehrrës, hutu që pe pe hupi prej renit burrav ke kam myt. Krejt na jena rrit me këtë ren. Edhe diçka po ju thom. Na nuk guxoj me çu kry. Duhet me prit, me pas durim. E kur të teprojnë, atëherë e di unë çka boj. Njeri duhet m'i ditë kufijtë, mos m'i kapërcy. S'më vjen keq që kom shti ren n'shpi kurrë. Po më vjen keq që i kom mësu fëmijët e mi mos me shkel kon kush i pari. Taf. Fol. A je pishman që e martove Venerën me Rinorin? Unë menoj se krejt kjo ka nis babë pej Lumës jo pej Venerës. E ma shumë pej asaj që na keni mësu edhe kur vjem drejt me mshel gojën. E tash edhe Venera ka menu se qashtu do. Edhe atje. Me nem veten, me hongër veten, pa bo kurgjo. E, heshtja të myt, kanjëherë edhe të vran. Ajo din me vra shpesh, po din edhe me t'i çelë sytë. Qysh e le Venerën atje o Taf? E çka të tha ajo kur i the ti m'u da? Kurgjë s'folke, veç kqyrke. Sikur po pret një fëmijë me i bërtit. Do me thonë ajo nuk dojke me ardhë me ty, a? Jo, më tha. Unë kam burrë. Letrën që ka shkru Venera tri ditë mas martesë. E që unë, kurrë s'kom pas zemër me kallzu. Hajde. E që p'jau lexoj. Nonë, kur ta bëj çikën, du me ja mësu zonin tënd. Zonin që më ka rritë. Jo atë zonin që ka nalë shumë sene. Ja, po shkoj nesër. Jo me marrë çikën, po m'i kallzu atij zotnis që m'i dalë zot grus vet. E jo ma çmend nona e vet. Edhe unë me ty kismet. Bashkë më shumë. Që në dalim, blejmë naj sen, e për këtë punën e Venerës, lema një mu se, a me nda, a me lon. Ajo njëherë tha kom burrë. Nuk po du mu ngut, me bo diçka të gabushme e me morë në qafë motrën teme. Hajde. Hajde, çu. Hajde, çu. Po quaj nonë që sa kërrika të e posë të tje unë që vetën. Çu hajde ulu këtu, hajde. Nuk po du. Çu më ulu. Jo, bre s'po du. Bo, më vjen. Qa u bo të posh prej sallonit ti qysh si të kojt? Qa u bo, qa ki tash? Mos më vet mu. Shko vete nusën tane. Aja i din krejt ma mirë. Aja krejt i din punët e kësaj shpije. Ma mirë se une. Nusën a? E non, Venera ke me mu bashk. Tu kqyr film kem n'sallon. Qa i ka flet qështu? Unë e di çka po flas. Edhe e di krejt çka bëhet në këtë shtëpi. Ma nin zemra mu. Jo veç që ma nin zemra. Po e pash me sytë e mi. Boll rëndë më erdh. Kur e pash tu ma nënshtru djalin tem. Kush nusja. Çdo ditë zemra shkrumb po m'bohet. Vallai bre nona jem, ti vet je tu e lodh veten. Je tu lyp zhurmë aty ku s'ka. Venera as një fjalë të keqe të thonë nuk ta ka. Edhe s'di bre pse je tu e bo kaq tollovi në shpi. Po ajo as me sy nuk don me m'pa, as fryme nuk don me ma ni. Unë jetoj me nusen e djalit tem n'këtë shpi, e nina si me kon e huja, dhe krejt prej sajna ka. Rre, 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 bre, rre, se e marr edhe tjetrën, ose ulna në tokë. Jo, po se e marr që ku e tjetra. Rinor, qa është ka thënë diçka nona? Pse je tu kqyrë ashtu? Jo, jo, kurgjo veç. O ka menut me fol diçka, po i tyben as vetë nuk e di se çka. Po menon që ja kena thy zemrën. A ja kena nal frymën, a. Po në ti veç televizor kem tu kqyrë bre? Qysh bre s'ka kurgjë? Kur u çova në mëngjes, Vend që me më thonë oj nonë, mirëmëngjes, a ke flejt, a ke pushua, ti as sytë nuk m'i lëshove. E mu, m'u dridh zemra, m'u dridh shpirti. Ho, zonja Lume, mos rastësisht po të ngatërrohen emocionet me seriala turk. Unë kesh në kuzhinë, të fola, mirëmëngjesi, nuk më fole. Kaq. Aha, tash edhe zonja Lume, po më thua, Unë jam nana e burrit tënd. Me durt e mia e kom la, e kom rrit. E tash ti po më kallzon emocion. Unë po munona me të respektu. Po atë respekt ti po e kthen në provokim. E po më duket që qëtash përnime kom lidh men, e mo nuk po i qërroj sytë me lot për çdo fjalë tëndën që ti e thu. Se nuk jam rob Që mundesh me më përul me çdo fjalë tëndën që e thu. E madhe je bo, e mençme je bo, e po fol si me kon armikja jote. Unë po du me kon pjesë e familjes juve. Po ju keni vendos që unë me kon e tepërt. E po më duket që çdo buzëqeshje e jemja, ty po të vret. Edhe po të djeg. Jo, po djeg ty kjo shpi. Po djeg që je me neve, e jo veç me burrë. Po djeg që je e reja e Lumës. Qëto po djegin ty. Ej, po një mëre mo? Vallai ju s'jeni normal. Doni me m'lu meç. Nuk jam unë psikolog i juve, sa herë t'hani ju më jam lidh met. Non, po i vener. Unë mo qështu nuk muj. Unë më keni lodhë mërë poshtë zotë mëre. Kur u martova une, sa vjet kom jetu me vjerri. Kurrë fjale nuk ja kom kthy. U kon rregull, u kon nder. Nuk jam tu ta marrë nderin, Lume. As nuk jam ka du me luftu me ty. Veç po munona me të kuptu pse po më urren. Unë po menoj që jam plakë. E nuk i dona mo kësaj shpije. Ky është qëllimi yt. Lume, ti e ki venin n'këtë shpi. Po jo me helmu djalin tënd, me helme, me thumba e... Ma, se kështu ki me hup edhe Rinorin, ki me shkatrru. Po më vjen inati. Se nuk jemi të njëjta. E ti ma kujton çdo ditë. Duket vetja moderne. Unë po vetë të plak. Ama s'ta kam rri ymri kurrë me m'sunu ti mu. Sa të kish ymër. Unë po du që ti veç me më pranu mu si rejën tame. Edhe me pas qetësi pak. Me kalu mirë mes vete. Ti ke fund ja dhone njeri jam. Krejt ditën pa punë. Rrugë me kqyr me bo naj sen. Krejt kohën në shpi zhurmë. Jam ka e o veten që jam burrë po marrin si për fmi. S'jam tu dash me zgjedh mes nanës e grus. S'jam ka du me dasht me zgjedh mes nanës e grus. Nuk jam ka du me da dashnin copa. Ilir, unë nuk po muj mo. Jam lodhë. Se sa herë kaloj këtë rrugë me tutë. Tu tutë që po më sheh kush. Jam lodhë. Jam bo si hajne e natës. Mos e lodh veten, o shpirti jem. Ti e din që je vetmja për mu. Që 4 vjet. 4 vjet. Unë jam nën hije. Si me konë turp për ty e jo gru. S'po guxoj kështu. Baba kryt ma këput. Gjithë po dalin rrenë te baba e te nona. Pse po kesh? Ashtu. Lojë po duket kjo ty a? Jo, bre zemër, jo. Veç nuk i ka ardh koha hala. Nuk muj me shku te baba yt me fjalën n'ajër. Koha? A pe sheh që jam ka plak në ka të pres Ilir? A je i sinqert me mu? Nuk është leht Arta. Baba yt. Ai është burrë i rrept. Ai veç me shikim më vret. E ti pse më ke dhonë shpresë? Pse më ke thonë veç edhe pak? Që 4 vjet bre Ilir, veç edhe pak, edhe pak, edhe pak. Nuk po thom s'du. Ama martesa nuk është veç dashni. Unë kam punë, kam obligime. Ja, po më sheh tënë kohën jam presion. Nuk je n'presion. E unë? Unë jam met as në terr, as në dritë. E di që nuk më ki n'qef, e di. E di që nuk më don si vjehrr, që nuk t'lo me bo çka don ti këtu. Nuk ka punë pëlqimi. Unë veç po du rahati. Shpia, strehë bre do të më konë, jo fushëbetejë. Shpia bohet prej grave, me dur, me shpinë, me durim, e jo me telefona. Oh, ne nëse shpia më gulfat, ma nxon frymën. E çdo koment yti më lodh ma shumë se një ditë pune. Ti si zonjë e kësaj shpije, ke dështu. Se, në këtë shpi, fryma, për ditë më nalet. E nin veten si rob në këtë shpi. Jo. Nina si marrë musafir edhe ti mos me pas qef që jam ardhë në. Kur jam marrë nuse, për dy vjet taman, nuk e kom njoftë as burrin tem. Qaq i shtirë u konë. Kurrë dritën e diellit nuk e kam pa me sy. Veç tu punu, nëpër ara, në shpi, laj, fshi. Kam pas menu që më kanë marrë veç me punu. Ama kurrë gojë nuk e kom qelë. M'sa e qelë guri. Kurrë zanin nuk më ka ni. E pse po do ma trashigu atë jetë mu? Unë bre nuk e kom deshtë Rinurin që me u dënu me këso jete. Ti veç fjalë ki, ama veç fjalë. Ama puna jote tregon se kush je ti. Kam fjalë se nuk po m'len me pas kurrë ven n'këtë shpi. Kurrë s'po m'len me pas ven. E sa i përket punëve, s'e kom kursy veten asnjëherë. Ama me mshel gojën, jo valla mo nuk e msheli. Nëse don luftë, luftë ki me pas, luftë kemi me ba. E nëse do me të mirë, e me rehati, e me bisedu si njerëz, po, ulemi, bisedojmë, pim kafe bashkë, edhe tamam bre qysh duhet si reja me vjehrrën. Unë jam tu pas nevojë për pak rahati. Amo jo, nuk jam tu e ditë, a po doni rahati, a luftë në qët shpi. Se unë mo qështu nuk muj. Unë veç po du, djali jem mos me harru kush e ka shtru shtratin. Që e kom lonë bukën e gojës, veç m'i ble patika djalit tem. Unë du që burri jem me jetu çdo ditë pa ndjenja faje. Edhe nuk du që ky çdo ditë me pa nusen e vet veç tu vujt, tu vujt. Po du me pa qit Venerën që i rrin n'krah për gjithçka. Unë mo nuk kam vend mes jush. Dyja të më dëni, amo asnjona nuk dini me m'dasht bashkë. Jeni tu më kall qatë zjamin që e keni bo ju. Unë veç po du me pa mirë djalin tem. E me ditë që e ka një trashëgimtar të vetin. Ti po flet për të kalumen tone, unë po flas për të ardhmen teme. Në këtë mes kush është? Jemi unë e Rinuri, valloj. E na s'po mundem me jetu në kujtime tua. E as në tutën që unë e kom prej teje. Unë po dal, e ju dyja rrini në shpi. E po pres që një ditë Zoti jau kthen menen, e rrini pa bo fjalë najherë. Nuk është që s'kam dasht kurrë. Gjithmonë kam ëndrru me pas një nuse 2 metra. Mes, me kop këtë mahallë krejt pi bukurisë saj. Ama ty nuk të kam njoft, se kurrë kamën nuk kishe mujt me shti n'këtë shpi. Po ti je ardhë si stuhi. E, unë gjithmonë kam dasht me pas rregull, mi respektu rregullat e kësaj shpije. E jo me bo çka don ti këtu. Unë jam marrë me dashni, e jo me armë. Amo kur ti lufton për ditë, edhe dashnia bëhet armë dikur. Nashta nuk je veç nuse. Nashta je pasqyrja, ku unë nuk du me u pa ty. Po, nashta edhe se më sheh bre si konkurrente diqysh. Ju, si reja në tome. Krejt qëto dejtë tash, për një fjalë po don me prish a? Ti e din që du, edhe s'ka dyshim në atë punë. Veç nuk po du me bo hapin pa konë i sigurt. Kur vjen ajo siguri e jotja, bre Ilir? Kur i bëj 50 vjet? A kur jam në depresion? A kur të martohesh me tjetrin në mes ish femna për ty? Mos më shti me zgjedh sot Arta. Jo sot. Jam lodhë. Shumë jam lodhë. Kam shumë gajle, kam shumë obligime. Ti gjithë i lodhë. E unë? Unë gjithë tu të prit. Jam lodhë me këtë dashni. Pa emër. Të padrejtë e të pa të sinqertë. Kurrë s'kom pas naj kërkesë të madhe. Veç kom dash me dalë me qef. Se e kam një nanë te shpia, që rrin të natën çutë, tu mos e ditë ku jam. E një vlla, që brengoset për mu. E një shpirt që po don veç me kon rahat i lirë. A të vjen keq për mu? Po. Më vjen. Edhe ato shumë. A është kjo dashni për ty, Ilir? Kjo fshehtësi, kjo ikje. Unë nuk muj me konë në hije, Ilir. Du dritë. Nëse ti nuk e hap dritaren, e hapi vetë. Veç me marrë qajo dritë në jetë. Arta, prit, të lutna. Të lutna prit. Flasëm nesër. Nesër? Nesër është shumë vonë për një zemër që po thehet sot. Arta, të lutna. Nuk është as urrejtja që më vran, është heshtja, është pritja. Hej! Ça po bën aty? Që e fotografova kerrin, m'u dok i njofshëm. A pe din ti kush Arta? Po ça të intereson ty kush është Arta, kush je ti? Unë jam kojshia e Artës. Unë e di mirë ça po ba Arta, po kush je ti që mon lidhjen msheft? Fshije foton. Çka i ka me në kështu? Fshije foton menjëherë. S'ka foto për mu fshi. Fshije foton. Qysh po ki ftyrë ti mos e majt përgjegjësi lidhjen me Artën. Bjere telefonin tam këtu. S'ki drejt me kap. Nuk është punë e jotja me fotografu kërkon. Kur vjen puna për Artën, është punë edhe jemja. Që sa vjet je tu më mashtru. Po ti jaran, me mu nuk luhet. Asoj çike ja kom dhonë zemrën, po jo unazën, po s'di ça po mena me ty se. Çka ka bu vaki moj? S'po du me folë, sot jo. Oj çikë, a është ka të njek najkush, a çka u bo? A je mirë? Zemra po më kallet. Jam lodhë, jam rahat. Ardian, çka ki kështu? As ke shkru, as ke thirr. E pash Artën, e pash me lot në sy tu ik. E pash edhe kush e la me kerr. Me kon i shkon. I shkon me një farë laperi që s'ja vlen me kon jetën e saj. Po e marr vesh unë shumë shpejt. Mo nuk rri me dur në xhepa, nuk e msheli gojën mo. Ardian, rri me kom në tokë. Nuk është punë e jotja m'u përzi. A thua se çka po menoj unë? Katër vjet e ka rrejt Artën. Edhe kërkush s'e kena ditë kush po i rri përmas. A ki fakte? A je i sigurt që është ka del me najkon? Oj mire, me qëta dy sy e pash. E pash dorën e tij, shikimin e tij. Mo nuk kam kurrfarë dyshimi për atë farë pis njeri. Ku? Boll keq ko ka bo. Ishalla të fillohet kjo farë pune. Mire, nuk mjafton veç mu lut. Duhet me vepru, duhet me fol, duhet me ja prish iluzionin para se me ja prish jetën ajo. E kush je ti me fol për Artën? A është ka jetu n'iluzion a n'dashni? Me qëta dy sytë mi e kum pa, që ajo tu e marrë teposhtzën. E ajo është motra e shokut tem ma të ngushtë. A je i sigurt që është teposhtëzës? Shumë i sigurt bile, se përndryshe ajo nuk ish ik me lot në sy. Nuk e kish majtë msheft atë jaranin që 4 vjet, e me rrejt familjen e vete. A thu janë tu ju përsërit vujtjet e Venerës Artës tash? Gabimi është i saj. Nuk ka burra ma që mundesh me ju besu. A kuptoni ju? E çka me bo tash? Nuk e di çka ka ndodhë. A ishim na? A veç unë kom mbet në atë kohë? Që sa vjet, pres me marrë një po. Që s'më vjen kurrë. A thu më ka dashtë vërtet? A veç i kam ra në dorë, e në kohë t'dobët. A ka qenë dashni? A nevojë? A e kam mashtru veten? A më ka mashtru ai? Ndoshta nuk u dashtë me ia dhonë zemrën. E as trupin. Jo dikujt, që s'din as me majt, as me mbrojt. Art, a po vje me hongër bukë a jo? Art. Qa ki moj Art? E di që jam budallicë. E di që s'më shkon as loti ftyrës. Po s'po muj ma. Jam lodhë kështu. A po do me fol me mu? Fol, nashta të ndihmon, nihesh ma mirë. Ilirin, që 4 vjet e kom prit. Edhe prapë sot nuk foli. As nuk flet, e as nuk jep përgjegjësi. Qesh, me atë buzëqeshjen që kallzon që s'jam prioritet për të. Mos bre ma mirë me fol me Rinorin. Ti e din që Rinori ty don shumë. Edhe të kupton. Rinori nuk mundet me më kuptu. është burrë. Ai sheh me sy tjetër këtë punë. Sot e pashë Ardianin, tu dalë prej kerrit Ilirit, e ka pa krejt ngjarjen. Ardiani? Qa tha? Foli. Po, e mur vesh që diçka ka aty. E mur vesh që në lidhjen tonë, diçka e kalbur është. Unë s'po muj ma me majtë msheft. Jam lodhë tu dalë tinëza. Po më duket vetja si krim. Si me bo naj krim që e du Ilirin. Po, t'lutna Venera. T'lutna. Nimom me bo një zgjidhje për këtë punë. Jo që e meritoj. Ndoshta hiç s'e meritoj. Se nona jeme gjithë përul. Unë nuk jam hakmarrëse. Unë jam gru. E di ça do me thanë me u zgju çdo mëngjes. E me pas shpirtin si me pas të shtrëngu me dhamë. Çka u hi nana jote, gjynah me mu Art. Ishalla nuk të prekin gjynahet e saj. Se ti s'ki faj. Ti je gru, si unë. E gratë, s'duhet me i lëndu gratë. Çka është ka bon djali jem atje, more? Venir! Venira! Venir! Venira! Hajde, hajde. Hajde këqyre çka është ka bon burri yt. Qa ka bon burri jem? Po sillet nëpër oborr, si hutum, poshtë e nalt. Le bre që sen s'ka ka ka bën Allah ile. Në bërë të vetë, ka sillet, pe kqyre burrin e vet, kurgja kërkujna. Po budall ma ke bo djalin bre. Nuk e njoh mo. As nuk han, as nuk flet. Veç po sillet si shpirti pa trup. Bre për gjithçka unë e kam fajin këtë shpia. Për gjithçka. Ja e teprove qetash. Jo vallajën, qështu nuk duroj. Ja qa është e tepërt, është e tepërt. E kush tjetër? Prej se ke hi ti në këtë shpi, nuk është ma ai Rinori që e kom rritë unë me këto dy dur. Rrin i heshtun, nuk flet, pa pikë dritë në jetën e vet. Ju kanë qërru sytë. Ti, ja ke qitë perden e zezë para syve. Unë nuk i kom bo kurgja. Veç mos thuj tash që edhe uji që nuk pihet është për faj tamin. Mos fol me hile, se hala pa t'njoft, unë të kom prit me zemër. E të kom ble dukat, e të kom prit me fjalë të mira. Po ti, ti ma ke zbe dashnin për ty. Ke zbe dashnin edhe për djalin tem. Qe, sytë i ki, kqyre mirë. Kqyre. Unë nuk ja kom marrë dritën kërkujna. Vetëm kom jetu në këtë shpi. Gjithë jam munu veç për të mirë. E tash, nuk do me thonë që jam e keqe, veç pse ti um përul mu edhe unë reagoj për çdo fjalë tone që e thu që është e padrejtë. E po reagoj kundër padrejtësive tua. Ore, ti e ke po e qa po të bojna na? Krejt fajet keni ju. Je e me qyqe. I ka me lujt për men dhe djalin tëm. Rinor! Çka pe kqyr oborrin? Çka i ka menon? Po djali jem. Çka ki? Çka po rrin kështu i heshtun? Hajde, hajde që të bojna llaf. Kallzom çka ki? A o që kjo shpia jem? A është veni jem që kë? Çka je tu fol more? Po normal që është shpia jote. Na për ty, për një t'ardhme tande e kena bo këtë ven e këtë shpije. Po s'di ça të ka hi kjo mene kështu se? Po menoj me hi kredit krejt, e me maru diçka tamen, ose ose me ik pi Kosove, me shku naj Gjermania, naj Franca, dikun ku të muj, edhe me këshyrë me gjejt diçka që muj me fitu bre pare, e m'u kujdes ma shumë për gru teme edhe për juve. Çka je tu fol o Rinor? Sa të jam gjallë unë ti nuk ki me dalë prej këtij oborri. Të kom rrit me 100 hjeka. Të kom këshyrë ditë e natë. E për çka do me, me dalë rrugëve të Europës? Për një copë bukë. O vallaj, krejt ajo gruja jote ta ka mush menën. Edhe mos ma përmen mo këtë muhabet, se ma helmove shpirtin. No, nuk i ka e kuptën, që nuk o jetë lehtë për neve këtu. As për mu, as për grun tem, bes as për juve. Diqysh, po më duket që na tu nejt shumë ujut. Pa pikë shpresa që po bëhet ma mirë. Unë mo kështu nuk po muj. Ku po don me shku o Rinor? Në cilin vend po menon që ki me pas një jetë ma të mirë se këtu? Këtu e ki të ardhmen tane, e ki venin tënd. Duhet me luftu për këtë ven. Qysh po menon me ja kthy shpinën prindve tu? M'i lanë si jetima. Unë po menoj për një jetë ku muna me punu e me pos bereqet pi punës tem. Edhe me fitu atë sa kom mundësi me kujdes veç për gru tem edhe për juve. Jo, Rinor, jo. Ti s'ki nevojë hiç, bash hiç s'ki nevojë me shku kërkun. As s'ki nevojë me hi kredi. Kjo shpi është për ty. Këtu është veni jot. E Venera? Ça u bo me Venerën? Çka nëse i nin qëto fjalë tua e bojnë ato me më përzon mu prej jetës vet? Bash, bash aja Venera duhet me dalë prej jetës tane. Se aja ta ka mush këtë mene. Prej se je martu me to, mo nuk je ai Rinori që je konë. Nuk e kam shty Venera me menu kështu inon. Po jeta, edhe probleme që ti i ka i ban këtë shpi. Nuk je ka na i len as sytë mi qelë. A po sheh që nuk ka jetë kjo kështu. Kurrë s'ka me ndodhë aja punë. Ti nuk ki me dalë prej këtij oborri. Jo, Rinor, jo, sa t'jam unë e gjallë, jo. Ani pra, po hin kredit e non, e marrë shpinë tem, edhe ju lojna rahat, edhe ti mo nuk ki fjollë as me Venerën, as me kërkonin. Ti s'ki nevojë me hi kredi. Me kitë mene, me kitë shpirt, kurgjo fi nuk të vynë, hiç. Sa t'jesh i martu me Venerën. Nuk po di ça po doni prej meje. Me nejt këtu me shkatrru veten, Venerën edhe juve. Ose m'u rrëzu në borxhe e në dallavere në fajde. Jo bre Rinor, kërkush nuk po të thotë me hi në borxhe, as kredi. Po, kqyr bre shko te Ardiani e bëne llaf, çelne naj biznes bashkë. Veç kqyr, bënja çaren vetit. Edhe mo mos ma përmend këtë llaf. As për shpi, as me dalë prej këtuhit. Ti këtu e ki venin, këtu ki me nejt. Me shku te Ardiani, ja. Me më shku mu jeta, gjithë hamalli dikujna. Kjo është ma zi se me më thotë, dil pi shpije. Çu, çu shko ti te Ardiani e bëne llaf. E unë po hi mrena e pja thom nja dy llafe asaj Venerës. Se aja ta ka mush këtë mene ty kështu. Me ik, me lëshu venin tënd, me ik prej Kosove. Kojna m'ja kthy shpinën, kojna nonës tane. Mos ja ha kryt Venerës oj non. Se as ajo e as kërkush nuk ka faj që ma ke pru punën kështu. Nëse dikush ka faj, je ti, që s'po na le frymë me marrë. Alo? Nanushe, ça po bën? A je ma mirë sot? Mirë. Mirë bre çika jeme, qysh me kon? Menën te ti e kam. Një ditë nona ma mirë, një ditë ma keq, qashtu pe shtyp. Veç shpirti jem e din qysh krejt ditë p'i kaloj, tu i numru orët me të pa. E, kur po vjen se na planin e kena me ardhë sot? Për një ma, sot po vjen a? Po, po, kismet o zot, e nuk kthehna pa të marrë do ditë me nejt te na. Ani mirë se vini nona jem. Ani pra hajt mos u mërzit masi sot shihem. Amin oj çika jeme oh hasret jom ka pres bre me të pa. Nënë. Fol çika jem. Kam diçka me të kallzu ma mirë, a din po du me të thonë që jam tu kërku me i pru do sene bre, se kom met pa sapon, pa shampon, pa sene bre që m'duhen për higjienë, edhe nëse munesh bjemi do qira, kom met qe sa pa shampon, Ajo vjehrra jeme ka marrë shampunin në banjo se mon në dhomë me me dry. Blema një te kam bile veç sa për vete. Ani çika jeme s'ka dert. Ti blejna do t'i bina sot e tani dalim bashkë blejmë ti çka të duhet. Ani nona, faleminderit, se vallahi nërë s'di ça kisha bo nëse s'kisha pas ty. S'po boj zu, s'pe livriti as gishtin. Politikën tem po e bëj qysh e kam menu prej ditës parë. Po pres, po pres deri sa të vjen nona vet. Se atëherë e di unë qysh i ndreqi hesapet me to. Këto janë njëjtë, si kjo, si nona vet. Për ty ben kam ju shku gatë kështu, nuk i lejoj me më provoku këtu. Se kush mbi kit tokë nuk guxon me ma kthy djalin kundër meje. Bash kërkush hiç, hiç bre. Ka ardhë koha mi shtrengu dhëmbët. Mi kallzu kush e ka në dorë këtë shpi. Një me nënë edhe diçka, e, kur të vesh shpirti jem, mos i merr për zemër fjalët e Lumës. Ajo gjithë ka qef bre me fol keq, ti e njeh ato. Edhe me dhezë jam, mos i merr seriozisht, se në zemrën tonë ajo s'munet me hi e me na prish. O çika jeme e din nona e njeh unë Lumën helmi i saj s'ka fund veç ti mos u ngut bre çika jeme me ja kthy fjalën se fjala e keqe nxjerr fjalën e keqe e gjynah bre non prej Rinorit pe gjo me non ai sen djalin. Nonë, shpesh qëto fjalë të Lumës janë tu ma marrë shpirtin. Edhe shpesh po më duket që jam e shkretë, a din, edhe se kam diqysh bash hiq kërkon. Amo vallaj, kur po menoj për ty, um vjen një farë force mu çu n'kom me vazhdu me ecë përpara. A din, e di që s'duhet mu dorëzu, a din, për hatër tone, për hatër t'Rinorit, për hatër të krejtve. O çika jeme, po ti në shpi tem je kon shtylla e shpisë, e tash unë jam për ty. Mos harro që na ki neve, dera çelë është për ty te nona jote te baba jot, si ti, si burri jot. Ani nona, amin. Amin, hajt se nihem shpirti jem. Hajt çika jeme. Hajt se shihem masi po vini sot. Hajt shihem kismet. Hajt nanush. Hajt, poq. Sa shumë ka ndryshu gjanat. Një kohë jemi kon krejt bashkë, një sofër, me një gojë. Tash, Secili e ka marrë udhën e vet. E unë jam mes. Tu u munu me i mbajt gjallë ata që i du. Po kush po menon për mu? Kush menon për lodhjen teme? Veç nana. Veç nana. Zot ndihmom. E që paska shku poshtë. Taf? Po, Hajde, gru. pim çaj se i qita, mos të ftofën. Hajde, kadale. Erdha, erdha. Paska pas me shku kerri poshtë. E me nevi. Ishalla, more zot. S'ja çon zoti atë mene, lum mos më mranu me fjalë. Se veç shpirti jem e din që a kom hek dhe e kom rrit atë qikë. Se me çu zoti me ma prek me dorë, o zot nuk i del mirë hiq. Gru. Ha, taf. Çka je tu folë me vetveti? Oh, jo, bre, kurqa, taf. Me Venerën fola në telefon e i kallzova që dojnë me shku me nejt e me marrë do ditë me ardhë dhe ajo te na me nejt. Do ditë? Po. Jo menova mos je tu folë me Albionin. Pak ma herët fola me të. Kallzoi që po kthehet prej Spanjës. Po më doket që diçka o tu mshef. Ku more taf? Që paskan me na u bo belat. Kur të vjen ai djalë këtu, e të merr vesh, qa është ka i bo Lumja, Venerës në shpi të burrit, vallahi kanë m'u bo belat. E ti e din që djali është i pamëshirshëm. Kur dikush e prek, aty përnime ku i dhem fort. Për gruja mos e bo mizën bull. Sot jom unë në këtë shpi, unë e kollitna. E as Albioni, e as kërkush nuk guxon m'i prish renet e shpisë. Taf, Albioni nuk është as si ti e as si Loni. Ai është i pamëshirshëm kur t'i hin dikush në hak. E që ty be ai as Zotin nuk e sheh hak, kur e din se çka janë tu i bo motrës vet, ishalla nuk e merr vesh o Taf. Kthehet djali o Taf, se kërkon vetin atje s'e ka. Asnjë të familjes nuk e ka, asnjë shok të hajrit s'e ka, me qato bishat e egra, normal që vjen djali në shpi të vet. Mërzinë ja pranoj. Po çka po do me thonë ti? Me ardhë tash e me na e kall krejt shpina? Edhe herë po të thom grujo. Unë e kollitna këtë shpi, jo Albioni, e as kërkush tjetër. Ama, nëse Albioni e merr vesh pa hiri, që p'i bojnë zullum shpi t'burrit, vallahi Lumja ka me u bo m'i nxjerrë sytë e vet. Albioni s'e duron padrejtësinë. Po edhe ti me hi aty, as ty djali mo nuk të sheh. E njeh ti karakterin e Albionit çfarë e ka, o Taf. Evlad e ki. Po edhe ti e din që unë jam Tafa. E nëse bën diçka pa më vet mu Albioni, e sheh ku del puna. Këto punë duhet m'u kry me qetësi. Bela është gruaja jem let me bo. Po na bjen keq sa atyne, qaq edhe neve. Mos u mashtro me burrni. Burrni nuk është me jau mshel grave dhe fëmijëve gojën. Burrni është me ju dalë zot grave dhe fëmijëve e me i mbrojt. Se ti krejt kanjëherë po harron e pe i len punët e tua në asgja veç hajt. Menon ti që është qashtu? Qysh met? A po shkojmë sot te Venera? Ha? Veç mos harro një sen. Mos gabo m'i shti fjalët me atë gru. Se ajo menzi s'pret. Menzi s'pret me dhezë zjarm. E qysh me mshel gojën unë Taf? Kur ajo shans nuk ka pa ta thanë një fjalë e pa ta lshu do helm. Unë guri s'muj m'u bo. S'po të thom mori gru m'u bo guri, po m'u bo ma e meçme se ajo. Se fjalët e saj nuk i bojnë dëm kërkujt përveç asaj. Unë flas me Ragipin. Ragipi është burri i shpisë. Ai vendos, e jo ajo. Ragipi, që s'rrin kurrë në shpi t'vet, që veç del e hup, e që ti boll mirë e njeh qiftin e tij o top. Po le t'ikë oj gru, le t'ikë nëse i bjen mirë. Unë s'jam një burrë që ngaj pas burrave që s'janë burra. Unë e kom me shku në konak. E të shoh ku po m'ul. Edhe a do më prit si burrë, a si gru e keqe. Tof, shpirti m'u ka lodhë, tu prit m'u bo mirë ma për Venerën. E veç Zotit madh p'i lutna, qato fjalë të këqija e qato nema që po i bën Lumja, mos me na i rrok fëmijët e tu. Se thuj nema i nxen, e kurrë dritë me sy ma nuk sheh. Ej bre Mirand, nemt e Lumës, nemt e Lumës me nxon, që tash e pres dorën që ko me ndodh naj sen. Qyre ça po të thom, kjo punë ka me shku qysh thom unë. A morëm vesh? A morëm vesh? Po. Shkova te kerri. Mirëdita Aver, a të ka u pudha, që më ke ngre para marketit tem, apo duhet të jytja, çka? Para marketit po thua? Kush je mërë ti? S'po të njofsha. A është qëtu Ardioni? Ardioni? Ti, a i ke mush vesh me pa mu, ka, a njën, as njën, po më duket veta diçka. Qa më ke nolë para marketit tem, a jyti është, e kom ble marketin prej Ardionit, këtë këtë vend. S'më paska kallzu najkush që ta ka shit marketin një njeri si ti. Me kom kish kallzu Ardioni mu. Aha, qështu është kur menon që i din këtë senet. Po nga mirë. Qysh të thash ma herët, Ardioni mo nuk është këtu. Mirë, mirë. Edhe mos u lodh kot, mu lidhë në wireless, ja kom ndru posin wirelessit. E çdo sen që jam konë e Adrionit, e kom hjek prej tyshit. Qa i ka thu mëre? A po menon se veç që ja ke blej marketin, mun ja hup njerëz Ardionit a? Po, po i pa burrë të këkshe bre. Unë veç po du me të kallzue që ndryshe është hesapi tash. Edhe lagja ka me ndryshue. A don ti me kuptu a s'don është problemi yti. Mos mendo që po të tutna. Ama hatri Adrionit, ti duhet me kallzu ma i mirë me njerëz tina. Po vllashko, u drejt jam tu të kallzue. Nuk ka mo Adrian, tash e tutje ka Rem këtu. Rem. Ruaj se po shkel kerrin, ruaj. Hajde. Mos rri n'udhe. Mashtrusat rrinë bashkë. Po ka na dojnë me kjo tasha, kush o kjo a? Qa u kanë duhe me me këtë lagje? Na u flliq lagja këtu. Do të m'i kallzu Artës edhe Venerës, që mos me dalë më në rrugë. As mos me ardhë më këtë market te ky farë pis njeri. Që kë, kush ke be që kë? Se këtë pa lagje, pa e në do njerëz trollt, a mu që kë kishë sytë e fort. Ky lludja? Ky është vllau i femnës tem Artës, Rinor e ka emnin. A që ky ka i Rinori i famshëm a? Tash e tutje, unë e di që flas me ta. Kush more i famshëm? Që ky a? Po. O shoku jem, e ke marrë këtë shitore puna. Mos të merr kësaj dhe me llafet mahallës. Se ky zibidi bre është, ky asnjë cent në xhep të vetin s'ta ka. Ky shitet si i fort, a në realitet, tmerr është, të është. Po valla që kjo edhe i famshëm, edhe pa lek, shumë keq. Ta komin posh e hallin fukre. Ky në realitet është i famshëm, po ky bre edhe s'ka bre ça me bo punë tjera. Kja pe, gjithë ditën veç sillet, se ky i papunë është. Edhe këta njerëz që të folin për të, krejt veç si, si ai janë. Po ata s'kan ça bojnë tjetër sen merren me këtë farë morre, se ky ma morr nuk ka. Më duket ta the që vllai i Artës, a, asaj tjetër se mi ke përzie. Jo, jo, ky është pash vllau i Artës. Arta për qëta u lidh me mu, për lek, se këta kanë falimentu. Po thu që Arta e do lekun, a? Po si krejt femrat be shoku jem, lekt i kanë në qef. A di çka është ma e mira e Artës? Që është shumë naive. Që 4 vjet sa jam me të, ajo menon që unë tranuhna mas saj. Që unë jam i dashuru mas saj ekstrem. A në realitet është krejt e kundërta. Ajo më don mu edhe lekun tem. A e dim se më pëlqen biseda me ty. Sidomos ke puna e femnave. Po puna e Artës është sikur ai qypi me lira. Po e gjete qypi me lira. Dite me shfrytzu mirë, pe një qypi i bë tre. S'dite, i hup krejt. Ti gjithë me këto teoritë e tua, qysh me kap parën let edhe shpejt. Po jeta i ka qëto qefe. Kush është budallic me hongër, Veç i boft mirë. Nga avje jam. Jeta nuk është veç qef. është edhe biznis. Dite me shfrytëzue, të ecë puna mirë. Kjo puna e Artës, lagjes, nuk është femër çka do. Qysh e kom pa unë e kish trup mirë, kish ftyrë të mirë, që besa edhe kish një stil unik, po të garantoj krejt moshkujt tranohen mas saj. Cilët moshkuj bre? Kush janë ata bre? Mos gabo me ma ngul, qysh din ti. Ja, ja, ja. E me m'da pej saj e me ja qitë naj dostit tënd për naj farë mësitnie të madhe. Qëtu po të kallzoj? Nga vje jam. E kam unë një shok që ka pare, shumë pare. E marrë mene që e kish bo Artën, mu dashuru në ta, se ka lek ai. Edhe me e mira është që, kur e kish dashuru në ta, unë e kisha fitu një 10.000 euro për ati dostit tem. Kur dush provoje, amo Artën nuk mundesh me da pej meje. Ajo më don mu, po unë nuk e du ato. Nejse, unë nuk muna me dash kërkën. Me më pëlqy, po. Nga vje jam, mos u mërzit ti, se shpejt kemi bo zavendësimin e Artës. Po edhe Arta, shpejt ka m'u rahatu me atë shokun tem milioner. Edhe mua më shtë zoti me 10.000 euro që mi jep ai, edhe 1.000 t'i japi ty une. Me qëto 1.000 ka për shëtit të Artën, që në për vene të mira, mu nje si princesh. Po edhe Arta, qatë moment që të takon atë dostin tem milionerin, shpejt ka m'u rahatue. Pse, a po menon që është qaq budallic, a? A po menon që qaq shumë i don paret, a? E di që s'është budallic. Po edhe ajo ka dobësi luksin. E don. Si krejt këto femra tjera. Don me shëtit, don me shku nëpër qendra tregtare, don me hyp n'kerre të mira, ti e ki për detyrë veç me ja çel derën, ajo vet hin. E vllau i saj Rinori? Po menon që mun i ik atina ja? Po menon që nuk mun e run ai Artën a? Shumë qesharak je a? Rinor, që pa tem nej? Po, po, Rinor. Po, s'e run vetën ai. E Arta, çdo natë, kur i shtin ka 500 euro në çantë, s'ka bre mo vlerë fjala e tina. Ka mu dashuru në Melin me sy mshel. E ka një bëne që është pak i majshëm. Ai, kur të merr vesh që motra ti është me mu, Ka m'u tranu Rinori. E që ky Meli a plak është a? O ai le të trenet e t'i dalin met pike si dalin. Po është pak plak, një 50 vjet i ka, s'është i moçëm. Po kryesorja nja e marrim lekun, E t'i hajmë do darka prej tina, e ata le të bojnë çka dojnë mes veti. Ishalla. E kapëm lekun. Ishalla. Rinor, qysh je ti, qysh kalove sot? Mirë, bre valla, ti? Mirë, mirë, shu, njëjtë, si për ditë. Ka shpia qysh janë, a janë mirë krejt? Po i mirë be, mirë si gjithë që është të njëjtë. Ti, gjithmonë më ke thonë mirë, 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 veç kur nisha diçka te shitorja. Me Venerën që e ki punë, ta e stabilizu hiç. Po Ardian shuke. Të kom thonë bre dhe herë, mos hin ku s'takon. Qa po dën? Ta do të mirën, o vlla. Unë jam ardhë për diçka tjetër. Hajde, hajri koftë. Hiç në to nuk jam Ardian. Pej marketit tanë jam ardhë. He posh një farë Remi bre. Haj zot jam paj. Sytë e pisit i kish. U, Remi na? Mos u gajle për to. Marketin ja kum shit. E ke shit? E unë e marrë vesh i fundit, a? E tash çka do me bo? Rinor, jam ka du mu merr me diçka tjetër. Remi ma ka pagu shitoren dyfish. Edhe borxhet e lagjes, asnjë s'mi ka marrë, krejt më vinë mu. E me çka do me marrë është? E bre Rinor, jam ka du me çel diçka, me i punësu krejt gra e çika t'lagjes çka janë t'afta për me punu. Bile kom menu edhe Venerën me punësu. Edhe s'ka me kanë veç punë, kanë me kanë rroga të mira edhe kam me i çu me i trajnu, që nesër mas nesër me kanë t'afta edhe vetë me menaxhu naj biznes. Mos me nejt unë tën kohën te kryt aty. Venerën? Po o burrë, mos e prish ftyrën, nuk ka me kanë veç punë, kanë me kanë rroga të mira. Edhe ato kanë me ardhë me punu te unë sikur n'shpi t'vete kanë me kanë. Ardian, me të kallëzu drejt, qaj Remi hiç s'më pëlqej. Për një me bre sytë e pisit i kish, nuk po du bre që nesër me dalë Venera në rrugë, me ja ngul sytë ai farë idioti. Bile, bile, as Artës. Ngom shoku jem, Venera, Arta kanë me ardhë me punu te unë sikur te vllau i vet. S'kanë me pas punë kurgjë me Remin atë. Po bre Ardian veç, Ai mendon që ty të ka tash shok, edhe kur t'vjen të e sheh çika të reja e gra besa besa, s'ka me të shkue qaj prej punëtorisë. Po veç mos harro se në mesin e tyne është edhe gruaja e Mirja. S'guxon ai mu sill qysh don asajde. O vëlla, nuk e di be pse e kam një ndjenjë fort keqe, a di sa krimi ka mu bo prej tina. Beso n'Zot ai fytyrën e kriminelit e ka. E thjeshtë kjo punë o burrë. Remi s'guxon me livrit, veç ja thirri policinë edhe e thjeshtë kjo farë pune. Policinë po thu. Po ai more kish pare o burrë. Ai me pare i blen këto sene. O rri ti shlirë se vallai s'guxon ai mu ank kësajde hiç. Hiç mos u ba marak për këtë farë pune. Jo valla po u anke, edhe ato si ka pa dai. Ngo ça po të tham Rinor. Unë ato anxo ja ngrej veshin. Mos meno naj që unë jam i urtë veç pse jam sill mirë me to. Qetërsinë tone, njerëz ta marrin për dobësi. Veç nuk e di ai farë budalle se vallahi vesht ja kpus. Kadal, kadal, mos u nxej tash ti. Mos gabo me fol naj sen me to pa kon edhe unë. O vallahi, ishalla s'më zatet Zoti me to në rrugë. Se ja unë, e ja ai. Rinor, le mos u merr me to mo, që punë tona i lamë anash, s'folëm për punë tona, tu u merr veç me to. Që edhe kafe harronëm me pi. Oj Mire! Bjena kaj kafe qëtu, ej! Rinor, ma mirë na me fol për punë tona tash qysh pja bojmë, qysh me organizu. S'kem kohë me hup mo mas tina, kupto? I kem punë tona, na duhet me menu qysh me menaxhu këtë farë pune. U më duhet njerëz me më nimu në fillim. Çka po rrin ashtu? Hajde, çu, mbledhi. Çu de? Qa po më kqyr ashtu? Edhe oborri është i pastër, po ti je bërllogu këtu. A pi sheh more? Po çifti i saj lyp plumb n'mjedis balli. Boll taf, boll. Boll më mshile gojën, mshile. Veç thirrëm kur me ardh me ju marrë. Hajde dil. Ej, zot, o zot. Rumi met. Veç ka me sa më ndihmë. Në çfarë këta bërë, po më shfrytëzojnë, mu më shfrytëzu edhe ty ajo. Qika, duro qika, se zotit shë. Duro. Hajde, hajde. Hajde, mos u mërzit, hajde, na fal. A diçka? Ku kush i ka bërë ti? Se s'të su vyt. Jo, bërja më në më shumë ta. Hiç. Duro qika, duro se zoti sheh. Duro për që ata erdhëm. Veç mos me të me hek ti, me hek bashkë me ty. Veç edhe pak kanë. Miron, që ki burrin e djemte, ta zgjata dorën jashtë me të fol, e ti ma le dorën kaci. O, s'ta lash dorën kaci, po i pata durt e përlyta, tu ta hjek bërllogun atje për jashtë ty. Ah, kafe për musafir po, a për vjerrën jo, a? Qika jeme, pse la vjerrë, pak. Mos fol për kafe, se kafen e pi kur du. Ama ma keq është me m'lanë pa nip. Djali jem do me met pa fmi. Kafja nuk ta mush shpirtin, po nipi. Kush mos përzihet në punë Zotit. Kur t'ja falë Zoti, mirë se vin. Qika jeme, a i bune teshat gati. Po, veç po thirri Rinore. Për çfarë tesha e ki fjalën? Për tesha, pe marr qikën në të pam. Se që 5 muj ditë nuk u kanë n'shpi t'vet. Tjetër kush vendos, a vjen kjo a jo, e jo ti. Që? Rinori nuk ja prish qefin qikës tem. E ti, ishalla në hanë po hyp. E shohum, a del fjala jote, a jemja. E shohum. Alo? Rinor, ça je tu bo? Valla, që ti? Hej, e, po menoj për me shku me nejtë te nona pak, s'di, e, po kam nevoj me nejtë me ta pak do ditë edhe shumë bre më ka marrë malli, a të pengon? Nëse ma jep fjalën që kthehesh apet, shko. Ama po më duket që është lojë. Një lojë e prindve tu. Janë ka dojnë me të marrë krejt e me të do prej meje dhe ne. Mos fol ashtu bre, janë prindtë e mi. Edhe ata s'menojnë keq për neve. Bile për ty hiç se hiç. Ata veç dojnë me na pa mirë edhe rahat me konë me ty. E di unë, kur të dikush me të ndalë, nuk e bën me fjalë, po e bën me lojë edhe me fort plan të fortë. Jo, Rinor, mos i ngatërro bre shpirti jem senet. Nuk na prish kush dashninë tem për ty. As nona, as baba, as krejt bota m'u çu n'kom. Hajt shko pritëm n'dhomë se jam nga shpije. Hajt u bo. Hajt. Çka nëse Vërtet janë prindtë e mi tu m'bo kurth Po jo, jo Nona jeme s'ma kish bo kurrë këtë sen Ama Nashta edhe ma kish bo Prej tutës babës Jo Jo mëre Ata thjesht janë mërzit për mu Edhe unë jam mërzit për ta. Nuk e di pse Rinori nuk më beson mu. Po unë, as për krejt botën s'e jepi Rinorin. As nuk ndahna, as nuk dorëzohna. A i bone tesha gati qika jeme? Mam, a po më kallzon diçka drejt? Po qika jeme. Mos je tu dasht me më largu prej Rinorit për gjithmonë. Që ty ben të kini pjas që të uno. Eh. Jo, qikë. Unë Rinorin e du si djalin tem. Edhe unë jam e lumtun që e kam një dhondër si ai. Po ajo Lumja është helm. Ajo do të më do pi ti. E jo ti. Rinori menon krejt ndryshe. Menon që krejt jeni kundër neve. Ai është burrë. Edhe ka frikë që të humbë. Një burrë që e don grun e vet shumë, fillon edhe me dyshu. Mos e gjyko qika jem. Ti je zemra e tij. A je e gatshme me luftu për këtë dashni? Se nuk mjafton veç me dasht. Po duhet edhe me luftu për to. Rinor? Ne nga. Nuk jam ka me marrë qetash. Shko rri te nona sa dush, çla dhe tani kur vish na flasim. Faleminderit. Je gjithçka për mu. Hajt, po. Të thirri tani. Hajt, shpirt. Hajde që. Çka po bën me këtë çantë Mirandë? A po më kallzon? Ka ja ke msy me këtë renë teme ti? Lume, lutna mos ju përzi qikës tem. Thjesht pe marr çantën me rroba qikës tem, po vjen do ditë te na me nejt, Rinori ka dhon leje, çka po përzihesh moj ti kaq shumë? Pa fol me mua? Pa më vet mua janë renet, a jo a? Qysh more mundet me ndodh kjo, pa fol me mu? Qysh ti merr vendime për renë teme? Lume, nuk ki nevojë me u bo nervoz, se pe di që e ki veç pse Rinori e ka marrë një vendim si burrë. Po shkoj do ditë, po rri te nona, edhe Rinori më ka jep leje. S'ka kurgja të keqe këtu, që 5 muj nuk jom kon. Ti po më kallzon mua? Ti s'po merr vesh, Venera. Ti po merr vendime pa më vet mu në këtë shpi. Ti po punon mas shpine teme. Tu bo plane me nënën tane. Venera mos harro. Hala je nuse në këtë shpi. E nuk ka me laperu ti me nënën tane, ka teke ty. Lume, fol çka të dush. Veç edhe ti po harron që reja jote është qika jeme. E ti nuk mundesh me vendos çka bëj unë me qikën. More vesh. Mirandë, unë hiç nuk po të besoj ty. Po, qitashtu unë e thrras Rinorin edhe e kqyri çka po zihet. Po m'doket ti, ja ke pru një hajmali, ja ke shti në dhomë djalit tem. Se nuk ka mundësi ai me marrë vendime pa fol me mu. Qysh, qysh vjen ti e merr renë tem, kur teke ty. Oj Lume, ti nuk munesh moj me vendos për çikë tem. Shtine moj në kry një herë për gjithmonë. No, le, le, mos fal, le. Hajde se baba u nis marrë në marrë. Miron, sa për mu mere, hupja kryt ku dush. Amo, në këtë familjen tem ka rregulla, na kemë respekt. E jo kur teke ty me marrë, edhe me dalë. Nuk shkon kështu. Oj Lume, Je tu lujt me çikën tem e ke bo si kukull, po lun qysh po don me të. E ni dit na dyja kem me bo ni muhabet ma ndryshe. E qatëherë ki me e marrë vesh kush është Miranda. E kupton që nuk bon me lujt me fëmijët Mirandës. Me ty me fola? A po menon që e lëshoj unë Efronin, a? Unë po të thom që në këtë shpi nuk e lejoj kurrë dikon tjetër me ardhë e me marrë vendime në shpi teme. Non, hajde se po më duket baba erdh. Jo vëllai, ti me dalë prej kësaj shpijes, pa dijeninë teme, kurrën e kurrës, hiç. Oj Lume, mos më detyro me hup edhe qat pak pikë respekti që e kam për ty për hatër të Rinorit. Le non mos u merr me të hajde se babi aty na pret. Hajde çikë. Miron, çka i ka menon kështu? Që vjen prej rrotës same se më shkel mu n'shpi teme, a? Oj non, mu Rinori më ka dhonë leje. Edhe po shkoj te nona eme kam drejt me shku. Kur të m'jep leje, m'jep leje. Diqa u ka të vranë që u bo burrë Rinori, a qa? Ja ka nisë mi murë vendimet vetë. Hajde, hajde. Qa je më i të bo, pse je më i të me gjujt teshat? Ngo mirë Venerë ça po të thom. Nëse del prej kësaj shpije, ka me marrë fund gjithçka për ty. Çdo hap, jashta kësaj shpije, për ty është fundi. Oj Lume, qysh po munësh moj m'ja thonë këto fjalë qikës teme kështu? Qysh po munësh mi fol moj shpirt zezë? Ngo mirë ça po të thom, qëto tesha që i gjuve në tokë, shtrejt ki me i pagu, a more vesh? Non, unë nuk po vi. Shko ti se më bo marrë baba, për një me bo marrë baba dhe sheh që të më bele bot. Beleja ma e madhe le të bëhet se unë nuk e lo qikën teme që të me nej. Shko ti, shko më, më bo marrë baba e din qa bëhet. Nona jeme. Shko ti, shko, unë, që saj. Qysh mujt të më nërësy në me ma bo kështu? O, s'e njoh as nënën tande, hiç! As s'më intereson kush është aja, hiç, hiç! Ti boll je tu ma hongër shpirtin, e tu më shkru mu për zgjalli, e që s'po të vjen marre, bile dhe ata me po që je tu më bo mu! Hajt se dhe nonën qasi e ki, si ti, njej, bija sajna je edhe ti. Gëzohu që nuk na pa baba, se nërëshishin kryq të po. O, Gëzohu, ishalla nana nuk shkon mi kallzu. Unë nuk i tutna, moj nuk i tutna, as babës tënd, as kërkujna, hiç.